gjona dhe po ashtë një shprejet mi ta trashe që thotë shqiptar do fitohen qdo luft sa po të kemë baruar betejat e fundit me zveti dhe besoj që këj brezi ka baru betejat me zveti dhe ka fitu luftën fund. Serbia do na shep nga televizioni dhe do pin disa birra duke pa Shqiptim të lujtë në Evropian, shku që I përshëndes gjithë të ty. Me qetësi, po nuk do shkojmë në Francë me shëtit, do shkojmë në Francë mi kalu grupet.